Drejtoresha e mjedisit në bashkinë e Tiranës, Viola Sterio, u arestua nga policia këtë të mërkur me akuzën e mashtrimit. 39-vjeçarja u ndalua në banesën e saj në kryeqytet me vendim të gjykatës së shkallës së parë, Korçë. Sipas policisë, zyrtarja Viola Sterio dyshohet se ka përfituar përmes mashtrimit shuma të konsiderueshme parash nga qytetarë të ndryshëm gjatë periudhës mars-nëntor të vitit 2020 me premtimin se do t'u siguronte atyre fonde për investime nga shteti. Gjatë kësaj kohe, 39-vjeçarja ishte punonjëse në një institucion tjetër shtetëror. Burimet bën të ditur se Viola Sterio ka mashtruar 5 persona të ndryshëm të cilëve u kishte marrë shuma nga 20.000 euro deri në 160.000 euro me premtimin për të ndërhyrë në Agjencinë e Zhvillimit Bujqësor dhe Rural për të siguruar atyre grante. Mashtrimi u zbulua pas një kallëzimi penal të bërë në 12 dhjetor të këtij viti në prokurorinë e Korçës nga një qytetar i cili kishte një pronë në Voskopoj dhe donte të ndërtonte një hotel. Përmes një të njohuri, ai ishte takuar me Viola Sterion, të cilës i kishte dhënë fillimisht 57.000 euro dhe një sasi lekësh për fondin të cilin nuk e përfitoi. Po ashtu prej mashtrimit ka rënë edhe një banor i Pogradecit i cili ka dhënë afro 37.000 euro zyrtares me qëllim që të përfitonte një grant prej 1.2 milion eurosh për të ndërtuar një bujtin. Një tjetër qytetar i kishte paguar 160.000 euro Sterios, pasi ajo i doli garant se do t'i siguronte një fond prej 2.2 milion eurosh. 39-vjeçarja kishte vetëm pak ditë që ishte emëruar si drejtoreshe mjedisit në bashkinë e Tiranës, por u shkarkua më njëherë pas arrestimit.